Disi e kanë ngritur biznesin e ti, fillimisht duke qenë importues eksportues. Dhe po më tregonte që niveli importit, biznesi importit i ka rënë shumë. Na, biznesi importit po vjet duke rritur teknologjinë se ne po ruajmë vetë, domethënë me kohë më të gjatë dhe kemi më pak nevojë për import. Unë ambar. Ju paguan mirë ti më? Nuk do menim buximin se të investonim. Tani këtu produsa po vjen. Do bilia po shkat situatës së kombit të në zonën e Bolonjës, ne kanë shtyp me i mujë domethënë dorëzimin e linjës. Se si kontratë kanë pas. Tani jo automatizohet. Automatizohet çdo gjë. Ka bëhet më rreth më perfekte. Larje seleksionim, kalibrim i mallës. Përgjithsisht për tregun vendas. Tani nuk kemi pas nevojë për eksportës në atë moment që dalim ne, Shqipëria importon mollë, s'kem se nxjerrim jashtë në atë moment importojmë, kemi ulim portet tona që kemi pas po nxjerrim produktin tonë në treg. Super. Super. Faleminderit. Gjithmonë super mendim në juaj se po të mos ishim programet për të thënë për zima, zima jon është e rëndësishme, po ndihma jonë ndodh kur ka njerëz si ti, edhe shqyqyr Zotit dhe shqyqyr njerëzve si ti, edhe dëshirë dhe vullnetin po shtohen në ata që e kuptojnë që jo vetëm që mund të punosh në Shqipëri, po kur ke ide, kur ke vullnet, kur ke pasion edhe durim, bën çuditëra. Jo dhe këtu jetohet, dhe jetohet më mirë këtu se atje për tyrë, se që të bësh atje për tyrë. Punojnë me pelokanin, punojnë me terinën, me pjeshkën, gjatë gjithë vitit. Kemi vetëm mollë, mollë është sezon dimrë, për gjatë gjithë vitit jemi në mardoni me fermerët në aktivitet. Tu kemi tre dhoma më të vogle, që janë për përdorimet ditore. Pas dhe patate dhe të duhet. Pa, pa, mbajnë nga gjithë të duhet të mbajnë. Duroj shumë shëndet, ule pak të. Përshëndetje.